Nga Washington DC me gazetaren e zërit të Amerikës, Keda Kostreci, për të kuptuar më shumë e situatën më të fundit atje me mbrëma. Keda, falenderoj për lidhjen e drejt për drejt. Si janë lajmet e minutës së fundit, dalja në mbrëmje e presidentit Trump në lidhje me zhvillimet që ka shkaktuar pandemia, koronavirus aty? Po, në zhvillimet e fundit mund të them që sot në Shtetet e Bashkuara numri i personave të identifikuar që kanë humbur jetën ka kapërcyer 200-in dhe ata të prekurit, sipas mediave të ndryshme, 15.000. Si çdo ditë edhe sot, presidenti Trump doli që njoftoi për përpjekjet e grupit të punës që merret me pandeminë, dhe lajmi kryesor që doli prej andej në fakt ishte kishte të bënte me një marrëveshje me Meksikën për të mbyllur kufit për të zbutur fluksin dhe gjithashtu të gjitha shtetet e Shteteve të Bashkuara, sidomos ato të mëdha, kanë marrë masa të jashtëzakonshme. Si për shembull ai Kalifornisë që është shteti me popullsinë më të dendur në Shtetet e Bashkuara që ka urdhëruar qytetarët e vet të rinë në shtëpi pra të mos dalin. Presidenti Trump tha se tani për tani nuk ka ndërmend që t'jap një urdhër që njerëzit të rinë në shtëpi ose si thua për një lockdown, siç po e quajnë këtu. Dhe këto janë të reja të fundit, po të çdo minutë ose çdo orë ka njoftime të reja për masat që marrin shtetet vetë dhe për viktimat. Po përsa i takon ndihmës ekonomike planit që përgatiti presidenti Trump, çfarë reagimesh ka? Tani reagimet në Shtetet e Bashkuara janë pozitive ndaj gjëje të tillë, sepse sigurisht kjo mas prej 1 trilion dollarësh do të ndihmoj, do të shkojë personave të prekur dhe bizneseve të vogla, pra nuk bëhet fjalë në këtë moment për një ndihmë ekonomike që ekonomia e Shteteve të Bashkuara të avancoj, por është thjesht për të mbajtur njerëzit mbi sipërfaqe, sepse ata kanë filluar tashmë që t'i ndjejnë pasoja dhe do t'i ndjejnë më shumë, sidomos bizneset e vogla. Ka nga ata ekspertë që thonë që kjo shumë madje mund t'jetë e pamjaftueshme, se do të duhet të paktën dhe 1 trilion tjetër, pikrish për atë që thash, pra për të ndihmuar njerëzit që të mos fumin shtëpit, të arrin të kaloj muaj, si të thuash, edhe është pak e pabesuash me të flasësh në Shtetet e Bashkuara për një gjithë të tjilë. Por, thelbi është që kjo ndihmë ekonomike tani bëhet për t'i mbajtur njerëzit, për t'i mbajtur bizneset e vogla, për t'i ndihmuar ato, dhe me thënë që të mos falimentojnë, po gjithashtu dhe për sektorët e mdhenjë të ekonomisë, si ajo e aeroporteve, për shumë ose linja vajrore që po preken jashtë mase, për ato të kenë një mundësi që mbasit kaloj kjo situatë, të jenë në një mënyrë në gjendje që të marrin veten, si të thuash. Falenderoj shumë për këtë raportim. Dashmo për mjetes. Faleminderit Keda Kostreci.